Partia Demokratike publikoi këtë të martë të kartelin e dënimit në Itali për trafik drogët e kryebashkut të zgjidhur të Shkodrës Valdrin Pietri, sipas dokument të marrë nga sistemi kuesturës së Firenzës, i cili u bë publik nga sekretari i përgjithshëm i PD Gazmin Bardhi. Valdrin Pietri u arrestua në flagrancë në Firenze me 27 janar 2003, ai u dëbua nga Italia me 4 shkurt 2003, po sipas dokumentit Valdrin Pietri u dënua me 21 qershor 2003 nga gjykata e Firenzës. Në Itali me 18 muaj burg dhe 1000 euro gjob, Bardhi akuzoi Ramën se përmes heshtjes po mbron Valdrin Pietri nga drejtësia. Madje i shtoi se Dramu u njoftu nga partia ndërkombëtare për dënimin e Pietrit dhe këtë të fundit në bazë të ligjit të dekriminalizimit ndalohet të ushtrojë funksion publik. Me vetë dije, me informacion të plot për të kaluarën kriminale si trafikant droge, Edi Rama emëroi Valdrin Pietrin në 24 korrik 2019 si drejtues politik të Partisë Socialiste në qarkun Shkodër. Kur bënte këtë pohim, Edi Rama e dinte që Valdrin Pietri ishte një trafikant droge i dënuar në Itali. Të vërtetën mbi të kaluarën kriminale të Valdrin Pietrit, Edi Rama e ka mësuar nga të njëjtat burime diplomatike në të njëjtën ditë me Partinë Demokratike. Në vend që të distancohej më një herë nga drejtuesi i tij politik në qarkun e Shkodrës, Edi Rama heshti dhe urdhroi Valdrin Pietrin të mashtronte qytetarët e Shkodrës, duke i premtuar mbrojtje nga drejtësia. 5 ditë më parë Valdrin Pietri u detyrua të mohonte të kaluarën e tij kriminale. E vërteta është se Valdrin Pietri ka qenë i dënuar për trafik droge. Duke qenë se prokuroria po e zvarrit çështjen, Partia Demokratike po sjell sot prova autentike për dënimin në Itali, Firenze, të drejtuesit politik të Edi Ramës në Shkodër, pretendentit për kryetar bashkie. Kjo që shikoni këtu dhe në ekran është kartela elektronike e të dhënave kriminale e nxjerrë nga sistemi i kuesturës së Firenzës. Sipas këtij dokumenti zyrtar rezulton se Valdrin Luiz Pietri i datëlindjes 18 shtator 1982 lindur në Shqipëri, është arrestuar në flagrancë së bashku me shtetasin Altin Doda në datë 27 janar 2003 në Firenze. Më datë 28 janar 2003, për para gjukatës, Valdrin Pietri ka pranuar kryerën e krimit e fajsin duke nënshkruar marrëveshjen për dënimin e tij të menjëhershëm si pas legjislacionit italian. Ai është dënuar nga gjykata e Firenzës me vendimin e formës prerë të datës 12 qershor 2003 me 18 muaj burg dhe 1000 euro gjob për veprën penale shpërndarje, prodhim dhe trafikim i lëndëve narkotike dhe lëndëve të tjera të palishme psikotrope të kryer në bashkëpunim.